Llogaritet që brenda 12 vjetëve, Kosova dhe Shqipëria të arrin standardin e industrializmit, eksplorimi i naftës dhe gazit, shfrytëzimi i burimeve ujore dhe atyre të thëngjillit, shihen si potenciale të rëndësishme për zhvillim të përbashkët ekonomik të hapësirës shqiptare. Kështu u tha në Expo Forumin mënyrat e reja të financimit të projekteve strategjike Kosovë-Shqipëri të organizuar nga Ministria e Diasporës. Ministrat e Energjisë nga Kosova dhe Shqipëria përmendën barriera tregtare, duke pritur që problemi i energjisë të rregullohet një herë për gjithmonë. Ne e dim që keni pasur pengesa dhe barriera, mirë po, gjithashtu kërkoj mirë kuptimin e juaj, sepse jemi një shtet i cili ende po themelon strukturat e ti. Që të bëjmë sa më shumë në lidhje me transparencën, konkurencën, mbikëqyrjen e fortë financiare në ato tregje që duhen mbikëqyrë, si do mos tregu financiar. Rol kyç në sjelljen e investitorëve në këto treva, u tha të ketë diaspora shqiptare në përbot, e që si pas panelistëve nuk po shfrytëzohet sa duhet. Potencialet tona në diaspor, si financiare, si ato profesionale, po ashtu dhe ato të bartjes e dijes apo nahas, janë shumë të mëdha. Për të arritur këto synime, ashtu si që dëshirojmë, ne në duhet të jemi akoma më shumë të organizuar dhe më shumë të bashkuar. Edhe Alessandra Rocasalvo, përfaqësuese UNDP-s, përmendi rëndësinë e diasporës për të investuar. The diaspora is the spearhead of investment. Diaspora është majë shtize e investimeve. Diaspora një kulturën, gjuhën dhe kushtet lokale. Kur diaspora investon, edhe njerëzit tjerë investojnë. Kemi një popullat të re, kemi njerëz të arsimuar dhe njerëzit flasin gjuhë të shumta. Expo Forumi ka mbledhur në Prishtinë përfaqësues institucional të Kosovës dhe Shqipërisë, kompani nga vendi e diaspora, si dhe donator për të diskutuar objektivat strategjike të dy vendeve dhe mënyrat e financimit të projekteve të përbashkëta.